Grupi militant Hamas u shpreh të mërkurën se nuk do të marrë pjesë në raundin e ri të bisedimeve për një marrëveshje armpushimi në rripin e Gazës që fillojnë të enjtë në Katar, duke shuar kështu shpresat për një ndalje të negociuar të luftimeve, për të cilat burimet iraniane thonë se mund të ndalin një sulm të mundshëm iranian ndaj Izraelit. SBA ndërkohë shprehur se pret që bisedimet indirekte të nisin siç është planifikuar në Doha të Katarit dhe se sërish ishte e mundur arritja e një marrëveshje armpushimi. Megjithatë, mediat amerikane raportuan se sekretari amerikan i shtetit kishte shtyr udhëtimin që kishte planifikuar të ndërmerrte në lindjen e mesme duke filluar nga e marta që lan pas. Tre zyrtarë të lartë iranian u shprehën se vetëm një marrëveshje armpushimi do të mund të zmbrapste Teheranin nga hakmarrja ndaj Izraelit për vrasjen në territorin iranian të udhëhesit të Hamasit Ismail Haniyeh. Qeveria izraelite u shpreh se do të dërgojë një delegacion në bisedimet e së enjtes, por Hamas, grupi militant palestinez që kontrollon Gazën, kërkoi një plan mbi të cilin mund të punojë për zbatimin e një propozimi që ka pranuar ndërkohë dhe jo thjesht zhvillimin e bisedimeve. Hamas është i angazhuar për propozimin që u paraqit në datën 2 korrik, bazuar mbi rezolutën e Këshillit të OKB-s dhe fjalimin e Biden. Lëvizja jonë është e përgatitur që të nisë menjëherë diskutimin për një mekanizëm për të zbatuar këtë propozim. Shkuarja në negociata të reja vetëm sa jep mundësi pushtuesit të vendosë kushte të reja dhe të kryejë masakra të tjera, u shpreh zyrtari i lartë i Hamas, Amia Abu Zuhri, për agjencinë e lajmeve Reuters.